edhe u dashurova narë. 4.000-4.500 kila janë që shi shofë prodhimin. Prej disa kolegëve të mi, është zhelbru Kosova me 2.000 hektarë pëmishte. Vetëm me arë, fjale. Do mënë për atë punë jam krenarë që këmë fillu i pari. Zëtëri Sami, falënderit shumë për kohën, edhe si fillim kisha desht me nga të regu që sa vite mirë është me arra. Përshëndetje, mirë se keni ardhë, quëm Sami Muarrema i fshatit Gjinës, komuna Suarekës. Ne këtu kemi fillu e në 2014 në vjeshtë me mbjellin e arrave. E kemi 1 hektar, kemi 330 copë, në distancën pak e kemi të vogël, po atëherë është konë fillimi edhe nuk kemi ditë sa është distancës, si me mbjellë. Puna e distancës. Në më thënë, vitin e parë edhe dytë, fidanëve duhet mjë hekë frutat. Ta në vitin e tretë, vazhdojnë dhe më hënë me frutat, dhe më hënë i merë dhe i shfrytëzënë. Në vitin e pestë, është në prodhim të amanë si duhet, që kur bëndë vjelja e vitit pestë, dhe më hënë gjitha shpenzimet i hjekë që ka i ki bëha ty për 5 vite. E që shka qenë historia që keni fillu, ideja ka ju ka arë për me mbjellë? Ideja na i kemi do me agrobiznes, do kolegë shok, edhe rasisht jemi taku me një panajerë në Turki, edhe me një Tiranës, edhe ko erdha i Tiranës këtu, taku me këta shok të edhe erdhen për kafe. Edhe dullë, më thash, shka e shfrytëzon këta, më thash, kështu barën, më thash e kositë, më thash e shfrytëzon, më thash me bakti, dhe pse nuk e mjellë tha arë. Thasharë, thash në hekimi, thasharën, thash këtu, thash 7 vjeqare, thash 20 kokra, s'ka ma shumë. Kur hinu në shpi, pitu më kafe, e mërë laptopin edhe për thëtë, kitë arë, tha me mjellë. Edhe u dashurova në arë. Edhe shkova në Turki, i morë. E diskutova me të familës, thash du me mjellë thasharë, se i dajtëm një pjesë pareve për me ndru makinën. Edhe thash du me mjellë arë, s'du me ndru makinën. Të shpijës më pashin, jo, ndroje makinën se ka të lashe, suni në bikqyrë, suni për nën, edhe vendosa dhe i mjelarë. Dhe më hanë, 9 torë 2014. E sa ka qenë kështu e vështirë me shku, mi gjetarën e duhet që e ka të regu? Ka qenë vështirë edhe unë, se këm ditë, këm shku në Turki, pas një dokument hishë, dhe më thonë, se duhet licenca për importin e fidanën, duhet në disa dokumenta me pas firmen. Kër shkova atja, Turki po më thëtë, okej, tipi, merë, ka të shkojnë për 1 hektar, po dokumentat, qëfar dokumentat, thash kena mi qitë kamion, thash edhe mi që përkoj, jo, thash banë. Ta një do bashkëbëndashtu në Suarek, që i falemderoj shumë, i mora në telefon, edhe thash kështu e kam punën për licencën për importin, po tha e kam. Edhe ma dërgoj në Viber, edhe në mëntina i prënumorat. Fidonet. E kështu, sa kilogram unë është minëzirë prej këtën varëve në vetë? Unë, të më thënë, tash 2 vite, kemë pasë vitin e 8, që i kemë pasë 2500 kila. 2500? Po. Po, vitin e kalum ka qenë vera pak zërshme, ka pasë shina shumë. Sa që me kolegë, kërë bisedojmë, ka njerë viti kalum sa i vështirë ka qenë, i kemë thënë, delmi në rao vetë se ka prishë rushin, që a kemi me folna? Sune kanë mirë mbajt. Vitin e kalum, do më thonë, në konë pak e vështirë, edhe vitin e kalum i këm pas 2500 kila. E këtë vit, 4.000-4.500 kila janë që shi shofë prodhimin. Qa mundi me nëzirë për shumë tjetër se në pjarës? Pjarës muna gjitha me nëzirë, shumë gjana muna me nëzirë, do më thonë frutin, pjati frutit muna të më bën vaj, muna më bën kremna, pi gëzhojës, i morëm shumë fabrikat e laminatit, të parketit, pi fletave, i morën edhe fletat i përpunojnë, për qajnë ndryshëm, super me morë për shumë fletën, me tha në nëhije, kjo bëhat qaj. Qaj jarës? Po, gjitha sen. Në tarmën edhe trungu, është një ndër drujt më shtrajt që shitet. Cila është nështë akuha maj mirë për me bëha vjeljën e arës? Në bujtësi data nuk ka. Nuk ka. Këtë vit, vera është bukur ma e hershme. Vitën e kalum, dikon ka 15 tëtori e kemi bën vjeljen, e këtë vit besoj që me 1 tëtor veç fillon vjelje.
po. Vjesht, kur të bëhet vjelje, kur i bin gjethet afërsisht 85%, i morëm i spërkatëm, i bërëm i dizinfektue, edhe tani filloj me plehrimin e shtallës. Edhe plehna tjerë unë nuk përdori fare heq. As pleh artificial, as kristale, as një gjatë tjetër. Jo veç plehrin e shtallës? Pleh shtallë, do më një jep bukur mirë, edhe ma vetëm ujë. Vetëm ujë. Këtu po shihet për shembull edhe se janë tu ju këtu ujit. Me këtë sistem, çdo një metër është i shpume, afërsisht në 4 vena i bjen më ujit arra, edhe në 4 vena, ne në 8 vena dhe më thonë ujitet. Po e shëtë që pas ka dhe distancë në mes këtyve ujit, dhe më thonë, e ujit një direktorën, po? Jo, vetëm kështu me pikatorë, dhe më thonë, jo afer. Ok, nuk shkon afer me ujit, po? Jo, se këto i ka ato... Me një farë mënyre, kjo ka pak si qelë, se për me rritë. Po, pa tjetër, vetëm ujit duhet me dhonë tani. E sa është fitim prurëse, dhe është arra? Po kjo është fitim prurëse me një hektar, një familje në gush, tam 5 antarëshe, 6 antarëshe, mas vitit 5, edhe mos me pas asë një rogë tjetër heq, do më honë në bjeton mirë. Vetëm e shqitjen e... Po, po. E me qemi të familja, sa ka qenë supportuese ndoshta familja në këtë aspekt? Sa kanë ardhë me juve me mbjellë ndoshta ose? Familja njëherë janë konë kunder, po ta e mas nej u dashurun gjithë familja këtu. Unë e derë për shumë për grumbullimin, kur t'i punoj këtu, për grumbullimin e zorve, dalë mbajmë me ranë, nana, shoqja, motrat, djemët, vajza, dalëm krejti të bojmë për 10 minuta, si bojmë 10 minuta. Kur t'i punoj, për shumë që e heki i barit, prap dalim për shumë të neset pas neset, jesi, do më në knaqen, kur dalim këtu knaqen. Qysh është ma shumë e preferush me orra, se do i preferujnë ato të bardhat, pak që jënë të pjellim, do shumë të përta. Po, ka me rase, kërkesat janë për shembull, sidomos në për qytete, Prizren, Prishtin, Tiran, vetëm a munësh mi pastru ato edhe mi dërgu anina, të mështërit. Po na nuk po kemi njerës, po kemi punëtor, kështu që e lëmë kur është koha aty të tetori, një deri me 10 tetor, i vjelim, i përpunojmë gjithat edhe. Këndo një mesaj që e kishe pas për këtë ata që dojnë me fillu biznesin në arra? Ata që kanë token, që e lonë djerin, pse mës me përvua për shambull me mjel, arë, që është fitim prurëse. Tha e cek adha ma heret që mas vitit 5 vitet duesh me investu në to, po vitin e 5 i nëzirë gjitha shpenzimet. Se na kemi qef mërë në 3 muje me nëzirë vetën. Po kjo është me... Shumë vjeqare, dhe më thonë, ka jetë gjatësin shumë vjeqare. Të është unë shambull i kom jelë, javlon djemve, djemve javlon djemve të vetë, nipat. Kjo është mirë. Shka që jemi edhe krenarë që në atë aspektin me Facebook, me rjetët sociale, të i postu, është Gjelbru Kosova, dikun 1600-1700 hektar morën subvencione për arra. Një 300-400 nuk marën, dikush i ka mjëllë dhëtari, dikush një zëtari, se për me marë subvencionet do të me pasë mbi një zëtari. Ta që kanë bo mbi një zëtari, se teri vitin e kalum ka qenë mbi 5 zëtari. Do më honë njëmë krenarë që prej disa kolegëve të mi është Gjelbru Kosova me 2000 hektarë, pe mishte, vetëm me arën fjallë. Do më në për atë punë jam krenarë që këmë fillu i pare. I pare. Tani kanë vazhdu edhe... Pa. Edhe një pytja, nëse kështë këthi kohën pas, a i kështë ndru veturën, apo apet ishë marrë me arra? Jo, apet me arra. Se tani veturën e kemi ndru prapë. E kemi ndru prapë. Po, falemderojmë shumë profesorin Vahid, që a i na jep këshillat, sa mi ju jit, kur mi spërkat, kur mi bokrasitjen, falë profesorit Vahid, këj plantacion është këtë gjendje.